Përshëndetje! Sot ndodhemi tek Qendra Sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë. Është themeluar që në vitin 2014. Këtu jemi tek ndërmarrja sociale, ku konsiston në përpunimin e frutave të pyllit, ku gjinden me shumicë në malet e Fushë-Arrëzit dhe të Pukës. Po përgatisim sot për reçelin e boronicës dhe fillimisht hedhim boronicën në pusketa. Këtu ndodhemi tek procesi i magazinimit dhe ruajtjes së produktit. Këtu mbrapa mund të shohim produktet përfundimtare dhe llojshmërinë e tyre.